A din që të kum pas thonë, ki ma bo një abonim? Gjithë ato që do doja të ishin aty, gjithë aty ishin. Gjithë ato që do doja të ishin. Krejt mirë. A din kur të është qështu puna, bro, kur shkon për shembull në një vend pune edhe i sheh krejt, po nashta me personin që nuk i hiq mas pakti, po qaj mos më kanë ta prish qefin. Jo do me pa të gjithë. Po jo ta prish qefin se hin ti menime pse se erdh, çka a mos i ka ndodhur ai sen këtu gjithçka. Gjithë ishin, gjithë, gjithë, gjithë. Pse se bani një smoothie? I thash atë ditë shokut tim, atit Angel, ose ditë trajner, thash ka vora s'më ka ardhur support. E jo, tha nga unë po, se më ka selli para... Po, tha, po, të ka ardhë. Po pra, se ka ardhur parashuta nga ai. Ky Rogerti. Emër që mos më njoh, mos më njoh, mos më njoh. Sepse ka ardhur parashuta nga ai, nga ato dy burrat po, shokët e mi, nga ajo kolegja. A kupton? A din te Stenaldo që e shishëm vetën? Hmm? Ka 2-3 sekonda. E tash, kur foli ti për moshën e mirit. Miri. Kështu ka dalë në ekran, kur ka dalë në ekran. O, zot, sa kena kejt. Ja tash mirë që o vendot për moshën. O, zot. O, gjagjë një. O, dukur i takova ato dy burra? Kejt, do kështu. Gjitha? Po, që e kenë pa uniforma, po? Po. Dy veta kenë pa Po, pra i kukë bardhin e i tjetërin. Po, që tash unë si Artani, ai. Për arte thë Artani, vetëm kam i shok mosha jote, thoja që i Po, dita me natën. Që një të të diçka Artani, the diçka. Jo, më jo. A? Jo, jo, se për mirë. The diçka, valla. Kujdim. Na bo një abonim një vjeqare. Nice, nice. Shu drejtë që në dorë ati në zyre që të priti, ai të shoku jat.